Votimi i miliona turshve do të vendos sot jo vetëm se kush e drejton Turqinë, një vend antar i NATO-s me 85 milion banor, por edhe mënyrën se si qeveriset ajo mes një krize të thellë të kostos së jetesës dhe formën e politikës së saj të jashtme. Në fokus të gjithçka ajo është ekonomia e Turqisë. Ekonomistët thonë se ishte politika e ortodokse e Erdoganit për norma të ulta interesi pavarësisht rritjes së çmimeve që e çoi inflacionin në 85% vitin e kaluar. Kilic Daroglu është zotuar të kthehet në politikat ekonomike më ortodokse dhe të rivendos pavarësinë e Bankës Qendrore Turke. Për sa i përket çështjeve të jashtme në Erdoganin, Turqia ka përkullur fuqinë ushtarake në lindjen e mesme dhe më gjerë ka krijuar lidhje më të ngushta me Rusinë dhe ka parë që marrëdhëniet me Bashkimin Evropian dhe SBA-t të bëhen gjithnjë më të tensionuara. Turqia dhe OKB-ja ndërmjetësuan gjithashtu një marrëveshje midis Moskës dhe Kievit për eksportet e grurit Ukrainas dhe Erdogan njoftoi së fundmi zgjatjen e fundit dymujore. Situata e refugjatëve në Turqi është kthyer në një tjetër shqetësim të madh në këtë zgjedhje, ku një ndër premtimet elektorale të Kılıçdaroğlu ishte largimi i tyre jashtë vendit. Turqia ka pranuar më shumë refugjat sirian se çdo vend tjetër, por me krizën ekonomike, pak kënaqësia është rritur kundër sirianëve dhe popullatave të tjera të refugjatëve dhe emigrantëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.